aplikacionet. Gruaja ime bën selfie qëto, edhe unë jam, si më thonë qëto, edhe më kap mua i filteri. Thot, kap ka kap filteri, i thom, le qashtu. Le, i thom, pa problem. Filteri mua të. Hiq më se ki problem, unë hiq se kom problem, a ka filteri. A të pëlqen vetja ma shumë? O, hiq Kur nuk e t'kap nuk se e si kom, pa hire. hiq se kom. Veç i thom, a je mirë ti? A të pëlqen vetja? A po pëlqen vetja ty? Po, po, s'to se mira. Kështu që nuk është që e për mashkujt, nuk e di qysh nihen me qato, dhe nuk Ku e mos po nuk po e nervoz më tash të më më Po, më të të thotën Big Brother në gojë më ndryshe të dalë edhe na vaj ndryshe se Ka me shkojnë ditë sotit o kora. Definitivisht. Kora, pa me shkojnë ditë sotit. Nura, se Po s'ka me me shkojnë, po me të të puth Big Brother moshkull me moshkull, më ku ka me shkojnë ditë sot. Big Brother. Po Big Brother u më të të puth, bile thanë 100 euro apo dan, hajde puthëm gojë. Ku me shkojnë ditë sot, ku u martu tani sot? Sot martora nëse e gjeni moshkullën, e më falë që po jo mendoj, po Një burr me r. Një burr me r, bash, është, po s'ka. Edhe jam të lyp një nuse. Ha? Me s. Ja Se do po vështirë me lon me nejt me shok, mas sti Po lojme. de, me shok bash. Gjelezoj ma shumë shkurrin me shok, ani kur të Se thotë me kam shok shoqe. ngusht, a den? Au, Problematika, Si të ka shoqe miro puna. Krapa. Që i Gjakovës jam, unë po diti që jam, dy qika i kam, grunë në shpe, që nëse, edhe ti i Gjakovës je, edhe ti i Gjakovës një, për diçka tjetër. edhe i Erza, më më thonë, ty të kam shok të ngusht. Ja, po kam që më bëj gore, po. Fotografia, a du të mu editu shumë, edhe kemi pa edhe tek e martesat i kushtojnë rëndësi të madhe. Se kjo është face up, për shembull se Adelin është të raset, Adelin. Adri aeroplanit e gri. Kush është? Plus, podiumi. Unë thash që Unë bën e morë me stis. unë thash unë jam Kesh të njoft, unë jam Kush është thash sot Dukagjini se e njeh? Jo, e njëjta është, bre, mos po ne ai gore, e Klasik e njëjta. pas nuk e njeh. E njëjta, keq është pak a njëjta, e njëjta është. Jo, unë thash Kisha punë në Vrea, vrea, bre, vrea. Po studion e Dukagjinit, Nuri. Irza, tha i bën atë që ato Nuri, pak, e hajde po ne studion e Dukagjinit thash u bashku me moderatorin. E bën një ndryshim ku ti nihesh fajn edhe po të pëlqen si fotografi me postu. Vetëm thotë, o vetëm pak. Është kam thëtë që po vrej që është face up. Unë thash bet, thash unë jam pro për face up. Thash unë e pranoj, do të Po, thonë. ma njerëz nuk njofta. Unë kur tha ti jam profi, edhe unë po tham. Thash, kush është Ama që vrea, vrea aeroplanit, kur po deshim face up, po tham, nuk e ke përdor shumë, e ke përdor fillime, nishin ose dyshin, amo vrejet. E ajo, Edhe unë fotoja, jam mendimin tim. fotoja paraprake, e imja nuk u vrejke që shtu si kur që kjo. S'është marrë, nuk është kreme Jo, përdor. po, unë e marrë, unë e thash, unë e kam përdor aplikacion tjetër. Porët e fotoja që e kam Aplikacion tjetër, kam përdor. Ti e din bele shumë mirë që shkon në çdo grimere, ti e din shumë mirë që shëndreqën. E di që kur të më dalin ndriçimi ka njerë në gjendje me postu dhe pa e ndreq foton se I'm fine. Unë e kom pas veç një kompleks gjatë jetës, ta më kon huna jam, që nuk më ka pëlqy edhe e kom editu kështu për qefe, a den e unë alsha ka dal dale. Edhe e kum bo në realitet, e kum bo operim, jam e knaqt me veten, edhe më mësit që ashtu, I'm fine. Po te kjo fotografi, çka ka të prekne për shembull? Që ke Çka ke flokët, preq? fytyrën, mozat, Kur Robi tha Edhe kush është huna. kjo moderatore e Ren Dukagjin, thu çka ka ndryshe. Kjo është prezantuesja e momentit. Matia, se i zë? Ti janë njës profi, a? O, shumë mirë di me përdor face up-in. Edhe qatë shumë mirë di me përdor, di kush është e përdor. Edhe kom nejt shumë në për make-up artist, qatë shumë kom nejt. Edhe drejtë se pas ke ndreq një Po, fotografi. me thonë drejtën kështu e përmend ma herët, kur qas foto me ndrecën, e ndreqe edhe ndrecën, edhe një fan atë më shkrujnë ma shumë, pyesin kush është. Se se shoh. Amonin sport.